Duke filluar nga 19 prillit, të gjithë të rriturit në Shtetet e Bashkuara do të jenë të kualifikuar të vaksinohen, dy javë më herët se afati më parshëm i 1 majit, njoftoi presidenti Joe Biden. We're now administering an average. Aktualisht po administrojmë mesatarisht 3 milion doza në ditë, mbi 20 milion vaksinime në javë. Vetëm të shtunën u njoftua se janë bërë mbi 4 milion doza. Jemi vendi i parë që kemi vaksinuar plotësisht mbi 62 milion persona. Vendet e tjera u kanë bërë thirrje Shteteve të Bashkuara që të ndihmojnë me vaksina, dhe në fillim të javës zoti Biden emëroi ekspertën e shëndetësisë Gail Smith si koordinatore për përgjigjen globale të administratës ndaj pandemisë. Zonja Smith mbështet dërgimin e vaksinave të tepërta jashtë vendit. American leadership is desperate. Udhëheqja amerikane është jashtëzakonisht e nevojshme dhe unë jam plotësisht e bindur se ne mund ta luajmë këtë rol. Ndërsa shumë vende me të ardhurat të ulta dhe të mesme kanë filluar imunizimin me vaksina kineze dhe doza të siguruara nga COVAX, ekspertët thonë se Shtetet e Bashkuara mund të bëjnë shumë më tepër se sa të ofrojnë dozat e tepërta. Can help grow manufacturing. Amerika mund të ndihmojë në rritjen e kapacitetit prodhues për këtë qëllim. Mund të vendosim rregull dhe transparencë në tregun e vaksinave në gjithë botën. Aktualisht ky treg është jo transparent dhe kaotik. Të martën zoti Biden vizitoi një qendër vaksinimi në një kishë në Virginia. Administrata e tij ka krijuar një koalicion të drejtuesve fetar dhe atyre të komunitetit për të bindur rreth 20% të amerikanëve që sipas sondazheve hezitojnë të vaksinohen. Amerikanët gjithashtu po vazhdojnë të shkelin protokollet shëndetësore, përfshirë një numër i madh njerëzish që festuan fitoren e një loje basketbolli këtë javë. We have over 60,000 new. Kemi mbi 60,000 raste të reja çdo ditë, dhe tani janë të rinj që po e përhapin virusin. Ata shkojnë në ndeshje sportive, shkojnë në restorante dhe bare. Sipas shtëpisë së bardhë, rreth 40% e të rriturve në Shtetet e Bashkuara ka marrë të paktën një dozë të vaksinës dhe pothuajse 20% e popullsisë së përgjithshme është plotësisht e vaksinuar.